Të nderuar miq, ambasador, e nderuar zonja Cusi, pa dyshim që një ndër prioritetet kryesore të Ministrisë Brendshme është, mbetet, ka qenë dhe do tjetë, lufta kundër krimit organizuar. Prej vitesh tashmë, realizimit të këtij qëllimi kemi dedikuar strategji e plane veprimi të posaçme, struktura e burimet të posaçme dhe vëmendje të gjithanshme. Projekti që po paraqisim sot, lufta kundër krimit organizuar përmes hetimit penal dhe financiar, është ndër më të rëndësishëm në kuadrin e bashkëpunimit me Bashkimin Evropian dhe vendet anëtare. Buxheti parashikuar për rreth 5.5 milion euro për luftën kundër krimit mbetet një donacion bujar i vendeve të Bashkimit Evropian dhe me këtë rast dua të shpreh mirënjohjen tonë të sinqertë për këtë suport të jetë miqësor. Thuaj se gjysma e këtij fondi do të shkojë vetëm për pajisje të reja, pra janë rreth mbi 2.4 milion euro që shkon për pajisje. Dhe ky investim për modernizimin e infrastrukturës përmbush aspiratën tonë kyçe për ta sofistikuar dhe rritur cilësish punën e organeve lizbatuse, sikurse të jemi një vend i Bashkimit Evropian. Jemi besimplot në përpjekjet tona në luftën kundër krimit, pasi kemi mbështetjen e agjensive lizbatuse tashmë të gjitha vendeve të Bashkimit Evropian. Njëherë është ky projekt do të rrisë cilësisht kapacitetet tona në luftën kundër krimit organizuar dhe trafikimit të drogës në Shqipëri përmes trajnimesh apo gjërave të ngjashme, si dhe do të përmirësoj metodat e hetimit përmes mbështetjes me pajisje të teknologjisë së lartë, programesh kompjuterike, si dhe asistencës së përditshme përmes pranis fizike të ekspertëve më të mirë evropian. Investimi për Institutin e Policisë Shkencore do të ndikojë drejt për drejt në rritjen dhe fuqizimin e kapaciteteve hetimore. Gjithashtu, mbështetja për ngritjen e skuadrave të përbashkëta hetimore mes policive tona do të reflektohet në rezultate solide në luftën kundër krimit. Ai është praktikisht një master plan gjithëpërfshirës në luftën kundër krimit të organizuar, pasi përveç policisë së shtetit, mbështetje barabar do t'jepet edhe për prokurorinë speciale, pra SPAK, njësinë hetimit financiar, prokurorinë e përgjithshme, byron e hetimit, doganat dhe praktikisht çdo agjensi lizbatuese në vend. Të gjitha ato janë rështuar në një front të përbashkët në luftën kundër krimit, çka i jep një natyrë ndër institucionale. Sa i përket Ministrisë Brendshme, ashtu siç thash në fillim, ne tashmë kemi nisur për gati 15 muajsh një operacion në shkallë të gjerë të emëruar operacioni Forca e Ligjit, i cili synon pikërisht zbulimin dhe sekuestrimin e pasurive dhe llogarive bankare të personave që kanë një hipotekë kriminale në kurrikulumin e tyre. Gjatë vitit kalendarik 2020, policia e shtetit ka referuar në SPAK 243 dosje që korespondojnë me 1877 pasuri të ndryshme, të tilla si ndërtesa, lokale, troje, llogari bankare e tjerë. Ne kemi besim se organet e reja të drejtësisë do të japin vendime të drejta për të gjithë pasuritë me burim të dyshim. Ndërkaq, pasuritë e sekuestruara për të cilat është dhënë vendimi tashmë nga gjykata, sipas procedurave i kanë kaluar në administrim të Agjencisë së Administrimit të Pasurive të Sekuestruara dhe Konfiskuara, dhe qëllimi final është që ato të kalojnë në shërbim dhe në dobi të qytetarëve. Pavarësisht këtij rezultati të panjohur më parë për punën e policisë dhe agjencive të tjera lizbatuese në vend, ne ende kemi mjaft punë për të bërë në drejtim të zbulimit dhe konfiskimit të parasë së pistë, tentativet për larjen e parasë së pistë apo thjesht bllokimin të çdo financimi që furnizon krimin dhe trafikun e drogës. Na bën më të sigurt në këtë përballje tonën me krimin dhe me trafikun e drogës,
fakti që kemi mbështetjen e vendeve mike të tilla si Spanja, Italia, Holanda, të cilët janë njëherë është vende që përfaqësojnë Bashkimin Evropian në implementimin e këtij projekti. Në implementimin e projektit do të jenë të përfshirë ekspertë spanjoll, të cilët kanë një përvojë të gjatë në këtë fushë. Përveç ekspertëve spanjoll, do të jenë edhe ekspertë italian të Ministrisë Drejtësisë dhe Guardia di Financa, si dhe policisë kombëtare të Hollandës. Shqipëria ka përqendruar të gjithë vëmendjen në procesin e hapjes së negociatave për anëtarësimin në Bashkimin Evropian. Së shpejti pritet të zhvillohet konferenca e parë ndërqeveritare mes përfaqësuesve të Bashkimit Evropian dhe qeverisë sonë. Aprovimi dhe implementimi një projekti si ky sotmi i jep padyshim një shtyrës të rëndësishme aspiratave tona eurointegruese. Fakti që Shqipëria ka fituar tashmë besimin edhe të gjitha vendeve të Bashkimit Evropian është një dëshmi e qartë se jemi në rrugën e durë. Duke shprehur falënderimet e mia për të gjithë pjesëmarrësit sot në këtë takim, uroj që ky projekt të realizohet në çdo detaj të parashikuar në letër. Ju faleminderit shumë.